Pak para se Vladimir Putin të merrte zyrtarisht mandatin e 5 në krye të Kremlinit, krye opozitare ruse Julia Navalnaya e quajti atë gënjeshtar dhe vrasës. Vendi ynë drejtohet nga një gënjeshtar hajdut dhe vrasës, por kjo do të marrë fund u shpreh në një video fjalim Navalnaya, e cila është zotuar të vijojë punën e bashortit të saj të ndjer Aleksej Navalni, që ndroi jetë në një burg rus shkurtin e këtij viti. Julia Navalnaya, që jeton në azil, mes të tjera është theksoj se mandati i fundit i Putin u karakterizua nga një luftë përgjakshme dhe pa kuptimt në Ukrainë dhe nga represioni politik në Rusi. Disa qindra të burgosur politik po përballen me kushte çnjërëzore në burgjet ruse. Çdo ditë ka raste të reja, theksoi krye opozitarja. Premtimet e Putin për përmirësim të kushteve të jetesës sipas saj janë boshe dhe mashtrime. E njëjta situatë përgjatë këtyre 25 viteve të fundit. Me çdo mandat që Putin merr, gjithçka përkeqësohet. Është e frikshme të imagjinosh atë që mund të ndodhë kur Putin vijon të jetë në pushtet, theksoi bashortja e të ndjerit Aleksej Navalni.